Bë mu. Kuptoj, kuptoj. I kum kuptu, i kum po do sene. Po. S'ka rëndësi. Po, po, zonë. Në me të pru një pallon. Aty ke, tema ke te gjuha, te fjalët. Nuk ke nevojë mu përzi familja. Unë e di, prandaj unë e të hyra. Nuk ke nevojë, hiç. Tema ke te, Po. te fjalët. Te fjalët dhe te gjuha, nuk ke nevojë për familje, hiç. Nëse dhe një njeri nuk e dhem familja, atëherë kush ka më dhimt ty? Kush ka më dhimt? Po përmbana, të edhe kur më vjen me kajt nala, se kur e di që ka njerëz që ushehen, ushehen me të po keq, të më lidhe veten edhe më skoj. Më lidhe veten. Edhe jashta familjes deri këtu, edhe jeka vetmia personale, gjatë rrugëtimit tem personal, unë kurrë një s'kum kajt për kërkën. Edhe kurrë një s'i kum qitë mure kërkona. Po. Amo tjerët janë ata që po më qesin mure mu. Tjerët janë ata, edhe vërej gjatë gjithë kohës, faleminderit shumë. Të më reshu... Edhe vërej gjatë gjithë kohës, sa më injorojnë. Ka 3-4 herë foli, S'mund po të më injorojnë. rrënojnë, Edhe pej që jo marrë këtu, sidomos fillim fillimit, ku jom ul, tonjën shu, kanë ikë. Kanë ikë pej meje. E vërej edhe të shtratik, një ditë dy rrin ikun, krejt ikun pej meje. Unë kam shumë guxim. Unë si tu da njeri gjallë. Jo, Se më çfarë një të- dhimbë çka për më do- familje, kjo s'do të thotë që unë jam e dobët. As 1%, muj me pas një pikë ku muj me konë e dobët. Apo jashtë kësaj pike, le të provon kush dush, pesë pare si jepi. Edhe nuk ka nevojë kur kush më thonë unë jam kjo, unë jam ajo. Se Shkuta. unë nuk i respektoj njerëzit në bazë famës. Unë nuk i respektoj njerëzit në bazë ngritjeve dhe Ti suksesit respekton nga personal zemra që edhe kanë. shpirti. Po, Lapi, atë kujtohet edhe ty kur tu më thonë, kur ke thonë i kom kaq kangë. Ajo është i interesit tënd personal. Sigurisht. Mu nuk më hin xhep kur gjo. Kur gjo nuk më hin xhep mue. Në unë Shkuta. gjithë Qyre, juve që të ju ofendoj, trajtoj, ngam, të ofendoj. ju trajtoj Se edhe nuk e ju kuptoj Alba, unë e kuptova shumë mirë. ofendim, ajo është ofendim me boni krahazimin, dallimin e familjeve. Tash nëse unë e kam doktora, a kam s'kam qef unë me pas babën Shyqyr edhe që nënën ki. presidenta? Pasha Allah nuk jam kundër. Fal, a s'kam qefa? Po ajo është zoti i madh. Nuk jam kundër. Po, qash. Nuk jam kundër Qa që? as edhe një njeri që ka suksese. Nuk jam kundër as edhe një njeri që ka ngritje. Nuk jam kundër as edhe një njeri që ka famë e gjëra tjera. Unë këtu nuk jam i për famë, se më kon viral të nanë. Nuk jam i për famë. Mirë, edhe ajo mënyra si e përcolli, pa ajo kishte të synimi i miksit të shprehurisë. Mos Në hiq shumë na tem. tradicionale në ashtu. Hiq mos i na tem se si tu i kuptu gjërat. Nëse ti fol edhe një herë unë çona pe këtuit. Çfarë po bën? Mos O fol. shkurta, pse bër Mos ma fol. më për të Ja, madhe kuptoj, se po mundoj Po me si jetu qetësu xixa, pa. mrena sa jetu Jo folën. xixa, o shkurta, ti mendon se unë du me të fut xixa pak e- ty. Diç Mendoj shumë pak se jo. s'm ka muj Respekto, ku dikush me nuk duru. po don Nuk me kam fol. nevojë për. A ka mundësi një minutë më mblon vet? A ka mundësi? Respekto. A ka mundësi Po më pse mblon s'm vet? the fillim Po a ka prerë, mundësi më mblon Alba, vet? se Po po tash të pse po lem më reagon vetën. kështu? A ka Po mundësi qyre po që të se lon? zbat Po, po muhabeti, dëgjoj dhe po të respektoja kuptoj. A ka njerëzve mundësi më limitet. mblon 5 minuta Bro, kjo vet? Po nuk e tash kuptoj. pse po më Po sillesh a mua ka ashtu? mundësi të lutna? Alba, se o ka me ka do ty. me najt vetën. Nuk e ka me ty. Vetën le tren. Nuk e ka me ty. A ka mundësi 5 minuta më mblon vet? O shkurta, pse më sillesh tash kështu para gjithëve? O, a ka mundësi më mblon vet 5 minuta? Vendi se s'len, nuk ka limit. Atë shajt, atë ofendova me Le, ndryve. vazhdo. Ne. S'ta respektojnë. Ua, as nuk e shajt, as nuk e ofendova, thjesht doja me e qetësu me një informacion. Me informacion tim e qetësu. Ti nuk ke Ti si vetëm ta dëshiron me dish manipulu. Londrim, se ti nuk je aty Prit, pjesën jap e unë, të do që, do dyjave, që, se do si që. kemi raportet. Më e qarë pash. po të bëj rob, po të bëj sikur je monster, për zotin. Shkurta. Po ndodhi një kështu përplasje mes Fjollës dhe Shkurtës, Fjolla shprehu Oh. Çdo gjë nisi nga një batut. Perché? Kush i ka batuta tradicionale, jo tradicionale. Tani Fjolla ka drejtën e vet me shpreh kënaqësinë për familjen e vet. Dhe unë kënaqem kur tregon. Kjo ja mori sikur po bën krahasimin e familjeve, kurse Fjolla thjesht e kishte synimin Reagoj Fjolla dhe jo, tha, ka dal, ka dal, tha, jo unë këto që i di për gjuhë, do me thonë, dhe me këty një herë të këto gjanat, unë se bona këtë krahasim, as këtë dallim, as unë nxjerr për gojës tem. Okej. Dalloj, edhe tash, kjo tha, unë jo me Prishtinës, thash, për Prishtinës jo thash edhe unë. Jam lindë mbrit mall Magjerve, pe mas luftës kemi marru shtëpi këtu zona industriale Prishtinë. Do me thonë jemi 2 minuta 3 pe qëtuit. Edhe kjo hini dallimi tha unë e kam familjen, do me thonë ngritën, e kam familjen e madhe, e kam familjen që e kanë shëtit botën, e bla bla bla, ani knej, tash unë s'jam kundër kur kush e ka suksese, ngritje, ose familjen që e ka, qa po t'jone, ta bën mo me viktimizime ku ini ku dul. Nëse një njerit, nuk e di pse dush me përmend ti familjen, nuk dush me përmend familjen Mos kur di qa tema për është. këtyne temave më spori. Unë s'ju hina. Nuk ju hina këtu. Po dhe po në përgjithësi. O, ka do me najt vetën në qik, le. Nuk je, ti nuk je person që e qetëson dikon, ti, përkundrazi, ki qef me shfrytëzu. Ti Londrim nuk e di si e kam raportin unë me Shkurtën, kështu që mos hyj në mes. Merru me, me raportin me atë. Tema, tema ke për fjalë vjetra, ajo e lidhë me familje së Sulevic. Okej, si më kona aty, s'po dua s'më përzi as çka që shtek, po thjesht me qitë Alvin. Ti, Tema tash, ishte apo te që Shkurtën që batutat, gjendje, ti mundohesh me shfrytëzu Shkurtën realisht, jo me ndihmu, se je përfituese e këtyre situatave. Po hajt mos më bë kishe ki dhembshmëri për najkon ti. Come on bro. O Shkurt, Kush është Luta, kjo? Alba. O jo Alba mër që s'është për... Shkurte! Veç të lutna. E... Jam Alba, ti nëse ma kërkon mu një diçka të tillë, unë ta vlerësoj edhe ta respektoj. Po s'mundet të shoh ashtu Po si dua të të mirë kuptu dhe një njeri që s'më kupton Po ti e nuk ka du i më bën qëndru mënyrën pranë. ma keq, ku s'po Unë të ka respektoj, kuptu. por gjendje momentale si të më kuptu dhe s'po du me kone pranishme. Unë e të Gjendjen kuptoj. emocionale unë kam A nevojë me mund të nejt me them njerëz që më diçka? kuptojnë. Me njerëz që më kuptojnë, po jo me Shkurta, po thjesht dua të qetësohesh Kjo pak. s'është- Po si jetë më qetësu, Se more Alba, pak nuk jetë më keq, qetësu. se nuk ishte ai Nuk jetë më synimi. qetësu. Nuk jetë më qetësu. Një limit. Ti Nuk thu jetëm s'du, kjo qetësu. vazhdon. Ma kjo ku ku? Nuk jetë më qetësu, Bro, vlla. kjo Nuk jetë s'është më zdi. qetësu. Nuk ka normale. Kur ti një njeri thot, kam nevojë me najt vetën, edhe nuk e lën vetën, unë nuk ja kuptoj qëllimin. Ndrim, ti po e shfrytëzon situatën What the- tani bro, këtu. kjo nuk- se di, kjo Shkurta, s'është në nuk rregull, thash në asnjë definitivisht. moment që nuk a, a ka mundësi të ma Po, dëgjosh a fjalën kom se tani po ma akuzon sikur t'u solla monster. Po si më të thonë se kam me ty heq, Olba, nuk e kam me Po ty ti heq. po thu që unë s'kuptoj, Po, nga po, që të po du kuptoj me nejt, dhe ta Olba. du të mirën, thjesht doja me ta qartësu se nuk e kishte me atë keq. O Beni, pse më shtyva ashtu? Ua, Unë i thëmë se kam me ty, kjo më vjen për mas. Unë i thëmë se kam me ty, lem vet, kjo apet njejt. Po lem vllon hollet mia. Qa po? Qa të boni? Se kam për me ta Po hiq. qa, po qa të boni? O, kur gjo s'm ka bue. E çka ki? Kur gjo, Se veç po e më lem. shtyva, për ty e shtyva. Po. Jo bre, me tjetër kënë kam, unë nuk kam kur gjo me ta. Nuk kam për gjo, Po veç i që thash, ki kallzon? nuk po muj me fol tu njek rrugëve, nuk po muj me fol tu njek rrugëve. Unë i thëm lem vet, kjo apet njejt. Unë i thëm lem, nuk më nevojitet një njeri që unë flet në drejtim asajna që unë e di 100% për çka mi tha një njeri mua ato sene. Kush të tha? Ë, tema ke për fjalët e vjetra diçka, Po. ty një herët, e Po. din unë që i përdori këto fjalët e këty një herët, edhe nikna pak a shumë Po. për që të fjalone pak ma... Edhe na knaq, po. Unë s'kesh të fol hiq, edhe nuk e di kush e hapi temën, edhe kushtrimi, e tha ka dal, ka dal, fjollës e tha, tha se këto për fjalë vjetra, do të thonë që pak si këty një herët, tha është shkurta. Është tha shkurta. Mhm. Do të thonë, këto e përcaktoj, e përcaktoj kushtrimi deri te Kushtrimi. meje. Unë asnjë fjalë, hiq asnjë fjalë, nuk është Të lutem kontrolloj mikrofonin. Vallaj, vllai, ma mirë e kam. Ku, ku shkurt? Edhe e, thash po, thash në përme për qëtu fjalët e vjetra, jëm. Edhe tani reagoj fjolla, jo, jo, tha, ka dal, ka dal, ka dal, ka dal, tha këtu jam une. Edhe direkt reagoj. Unë s'ja thash asnjë fjalë, as po ta tendencë drejtim saj, as menim drejtim saj, si u ardhë unë jam qu, e kum ka për qafe, i kum nejt gati, Po. që po t'i bi pallomat, hajde nalte, do më të të shtrati, sot u qua për shembull flok, ja bona me dredha, i dhash kompliment e, këtu e, te kuzhina, do më thonë, unë si kum bu kurgja asajna, mënyrën se qysh reagoj. Edhe tash, mu ma boni, e, tha, ka dal, ka dal, tha se unë jam rrit, tha në Prishtinë. Për Prishtinë jam rrit edhe une. Ma hollë mua gjerve. Lind e rrit, do më thonë, ma hollë mua gjerve. Pe mas luftës, kena marru shtëpi që to, pe klanit, e kemi 3 minuta minimumi. Po. Që to, do më thonë, në shtëpinë e kam 3 ose 5 minuta, tash varë, tash shkën koma, shkën me kerr. Edhe, ë, Do të ngujam, edhe Po, pse ti... vish, po thom mos peshtoj naj fjalë pa hire, se nashta fjalë detaj për detaje nuk, nuk, e, nuk e maj men. Edhe tha ka dole, tha se unë jam tha e Prishtinës, e kam familjen nonën, tha e kam e, Gjakovare, familjen tha e kam Dgritën, jam tha njeri i dalën, jam njeri i shëtitën, krejt i kam do më thonë kështu, thash ani shoqër që ki, do më thonë ajo vetë një familje, tema ke për fjalë vjetra, për fjalë vjetra kjo kthej në familje. Okej. Në familje, tha shoqër që ki dhe shoqër çdo njani që ja ka dhënë Zoti, inshallah gjithmonë i gëzon. Nuk jam kundër famës, nuk jam kundër suksesit çdo njani që e kam rri. Po. Kur, kur, kur për njëri gjallë nuk jam kundër. Amo s'e di pse pe lidh famën, edhe qysh ma boni mu tha, hajt tani se ata e, viktimizo, tha se tane kena pa, tha ti tu viktimizu e, për e, vllavin e për familjen, mi përmeni familjen, ma përmeni vllavin, edhe tani familja jam, tha, është kështu, më thonë nalt, e është e ngritën e krejt. Tash, po i benit, unë nuk e kom zgjedh me kon me ato kushte, ose me atë gjendje, nuk e kom zgjedh veten. Edhe normal që u preka se ma përmendi edhe vllavin. Nëse një njeri, nëse një njeri nuk e dhem familja, kush ka mi dhimë? A thuhet fjala viktimizim kur në pyetje? Kur në pyetje familja? A thuhet? Nëse ty nuk dhem edhe në familje, në vllau ose në nënë ose në kënd qoftë, në kënd ka më të dhimtë? Nuk, për mu nuk është etike, jo tha unë ty ta qes bllokun, ta bëj ato, o jo zemreme, unë për luft pes pare s'jepi. Unë si tuta njëri gjotë, po kur më përmenet familja, në veçanti vllavi, Benit, u më dhem, u më dhem se pej 17, nuk quhet fjala viktimizim familje, edhe nuk dosh mi dallu familje, familja jam është, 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 pse me përmen familjen? Ti ma ke te fjallët këty njerit. Te fjallët këty njerit. Jo tha ti jem mësu me tjerë, se dhe me kun jem fjolla, rrej, gjuks, a ne krej, o zemra ty s'tu tut na asnjë përqind. Asnjë përqind. Po nuk të rrej se s'të bo kurgjo. Nuk muj me urrejtë njerin që ka shkollaj. Kur më thu gjona tjera, thot njeri, prekjen e kam në rreth familjes teme. A sa për frikë, pes pare se jepe për njeri gjallë. E di që Edhe nuk ka nevojë më mrejt gjot, njeri gjallë më thonë kështu një fjolla, të kofsh një për vete. Paç famë ki për vete, paç pasuni ki për vete. Po të garantoj me jetë që si kom lakmi njeri gjallë për pasuni. Jo tha ndërtoje vetën një mrejt... Ajo mi tha mu, ajo mu mi tha. Ajo Po mu dhe mi po, tha. a di qysh, ju, balla, nëse ju pengon diçka të dikush ballafaqon bre me njëni Ajo tjetrin. iko, ajo qiti murin, tha ty ta kum qitë murin edhe ki stop edhe s'un del knenaj. Tha e mësu me banorët e tjerë, tha me mu nuk punësh. Ai krejt mu po ma qisin murin. Edhe tjerët janë ata që po distancohen prej meje, edhe tjerët janë ata që po iku prej meje. A sa për frikë, po të garantoj, kush do që më del qëtu, qërpiku s'm livrit. Po nëse është në pyetje tema e familjes ose diskriminimi nëse Jo, bëhen gjëra familjet po materiale, gaboni shumë kom që dhit. pëhini qasaj pjesë, Po, po, po. seriozisht. Nëse Qëre Lundrim, çdo njonit mirë të këqij që ata që janë çdo njoni një dhimbë për rrethin e vet dhe familjen e Po, vet. bre, shkurte, Edhe po, nuk do të më nuk ekzistu keni fjala nevojë as me viktimizim. Hin qatë pjesë. E po tash unë unë s'jina te familja. Unë nuk jina te familja. Edhe se ja thash asnjë fjalë A dita e kanë koshti Ajo për më tha mundja mue. manderi? Qysh jo, më zemra, më po vije, po dal. Apo a kosh për mundja? Jo, po çka ko më aku? E nuk, nuk quhet rastin e vllavit viktimizim. Nuk quhet. Pe 17 e kom bajt në atë ditë, shikom krat, kejt, kejt guri kam. Edhe jo veç për vetën tem, po që 7 vjet jam bu kurban për tjerë. Pa mi njoh mu sakrifica direkt. Jo nuk thuhet ato fjalë këti. Beni, çdo njoni rreth familjes, kur bën diskriminim familja jam o çto, një dy, e unë e kam këto, unë e kam këto, unë e kam ato. Po shyqyr bre që i kije, shyqyr që i kije. Inshallah, jo veç asoj, po çdo njonin Zoti jep Unë nalt po e ma besoj nalt. që fjolla Zemra nuk du me arsyetu kërkon. Nuk du me Familja, arsyetu kërkon. familja është e secilit është e shenjtë. Nuk quhet fjala viktimizim kur më pyetje, Nuk jam të Nona arsyetu jote s'ka mojt fjolla. më mush bark ose vllavit tënd. Që do të kujna janë? Po, Kujna? dhe kërkush përgjigje s'më ka dhënë. Fjollës të kemë që të. Që që këto... Kjo është e jamja. E. Që kjo, që kjo është e juja. Jo, jam ja, sa. Klodin me pyet. Jo, as e Klodit, ta garantoj. Okej. Që kjo? Ë, Kjo, mos kofte kushtrimit, anë. Jo, mirë jam, Po, mirë jam. duket Jo, jo, si e veni, je. vet, vet po du me nejt. Jo s'pore, Jo, veni, Vet Se di, s'pore. valla, Së më s'jo, zot vet po di. du me jo nejt. vetë s'pore. Shkoj ta vë, ta pë. Shkurt e qumë. Jo, jo, mirë jam, mirë jam. Jo, se këtu janë sene të vogla, çfarë sene të përjetu, këtu janë të vogla. Se veç edhe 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 këtu kur erdh qasjen pe fillimit e pat s'di që më thonën. Qysh ma boni mue për rastin me lapin 500 herë ta ke përmen. I veta edhe banor tjerë thash ku ku është që kom përmen në 500 herë Jo, di. për lapin? U më kanë pyet, ju kom tregue. Ta se cili kur, për, kur për të veti, po dosh me tregue, me jep, me di përgjigje. Kjo s'do të thotë që pe përmeni, une nëse tjerë të më bujnë pyetje dhe unë jepi përgjigje. 500 herë, tha, edhe i veta banor, thash, a kom përmenun e? Tha, jo, jo. Ti nuk ki nevojë mu prej prej fjolla. Benita, kontrollu bazën e mikrofonit. Jo, kur gjë. Shaka Jo, kur gjë. shkurta, Se këtu fol, këtu fol për lista, këtu të përgjigjen për plisa. qa u bo? Është shumë interesant. Jo, bre, një, një problem të vogël me fjollën. Abdu, jo. A? Abdu. A pe mshil qa dirë, Benit? Hale, fal. O, Toni, këtu është esenca që njerëzit nuk po dinë me bo dallimin. Dallimin. Tema, tema, ë, dikush e qeli, a din, këtu për tradicionale, diçka për tema, për fjalë djetra, a din? Po. Si këtu një herë që i përdori one. Po. Edhe kushtrimi tha, ka dal, ka dal, tha fjollë, se këtu e kemi tha. Ju, faleminderit, e nevojë me vlerësoj nejt shumë, vet. e vlerësoj shumë, e vlerësoj, tani. faleminderit shumë. Nal Beni? Tani Kushtrimi tha ka dal, ka dal, tha se këtu e dim për fjalë vjetra, tha e kemi tha shkurtën. Okej. Shkurtën tha e kemi, unë s'fol asnjë fjalë. As nuk ka pa Kapiteni tema, as s'ka kurgjo. s'ën rregull. Kur Fjolla reagoi, tha jo, ka dal, tha se unë tha jam e Prishtinës, e thash për e Prishtinës jam me dhoni. Jo, jo, tha ka dal, tha se unë e kam, tha nanën e kam, tha Gjakovës, familja jam tha ka dal, familja jam është e ngritëm, familja jam është e suksesshme, familja jam kjo hini direkt te familja. Domethënë tema ke për fjalët. Këty në herit, kjo hini familje, Fjolla, Fjolla. Edhe ma boni mue, qysh ma boni, tha, hajt në nisja, tha, viktimizoho, edhe për vllo, se unë vllovin e kam me nevoje të veçanta, është me, aftësi të kufizume. Po. Fjala viktimizim, nëse unë një dhimt për familjen teme, për vllovin tem që kam misionin edhe marrë për që qëllim që të, nuk quhet viktimizim, është dhimt se na jemi një shpi, ti 40 dru, ju 40 dru, qëre, vish merri drut, pa lën njona për mi tjetërën. Shtinja zjermin, vish një dru, dhe ze me zjarr, edhe nëse nuk i në zjarrit e tonë, ty mi pa i prek është e pa mundun. Nuk i nevoj me bo dallime shtresave. Ju familja me tha, ka dalë gjithë, familja me tha është e ngritun, Apo më gënë veç pak. e familja jote demek, kërka.